Përshëndetje, miq të dashur. Shkojmë. Më falni, po është lere, miq të dashur. Shkojna me videon e radhës. Me videon e radhës, sepse është një njeri që po i dhimbem shumë, si diasporë. Po, s'pe spjegoj, shkojna të dëgjoj videon. Ai është mashtrues i madh, po s'ta ka mashtru 51%. A e din, normal se kur i shoh njerëz e diasporës, me aq vullnet se vinë, edhe kaj me tupana, kanë punu me dekada, Ma bre po, zoti, po, o, vinë me një gëzim. Miq po s'kari po, zoti. Zemrën, kur i shoh me aq gëzim, e nuk e din çfarë legeni është. Legen është gjuhë jo e përshtatshme. Legen po i thot kryeministrit. E neve, po na livdon, ja këputëm shpirtin. A shkojmë miq të dy sene bashkë? Kur ky legeni e di shumë mirë që na jena me Albin Kurtin. Për mi se 80%. Shkojna me shkojna. Po është, nuk e kom po unë, është. Është. I ka rrejt njerëz për gjithçka. Veç për shkak se si je me to, tash Jo, po ta bre, bëj unë ashtu. jam me ta, unë e kom po ato. Bravo, Unë, Erman. kur e kanë rrejt Bravo, Erman. Mitrovicë, e kanë rrejt në Ferizaj, ku e kanë rrejt, unë e kom ruj, e kishin rrejt hala. A kupton? Kur i kanë rrejt në Mitrovicë, më kanë thirrë mue. Jam kthy Liburni, se ke nesër shkoj me Alti. Nesër A, burr, ky s'pas ka herë të njerë dhe burr. Me rrejt asht i qare kështu. Për si të bollë, ky s'pas ka herë të njerë dhe burr. Shkojnë, shkojnë. Po shkoj në me Alti, bini e ka Altin. I kanë rre, unë ja kum nalë dajakin. Vetun. Qy që vetun ja kum nalë dajakin. Ja, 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 nala veç, ja. Po çka jeti jo, zotri? Bruce Lee, Van Damme, a, James Bond, Tom Cruise, Impossible. Hajde burra, po je bodyguard unë, vëlla. Se kam nevojë për një bodyguard qëtu sikur ti, vëlla. Se kam probleme shumë. Miq, kjo është video për sot, për që ta në fillim kesha, se kur pe ndëgjoj pasha atë lëmë zot s'ki qare pa kesh. Ma vonë kajta pak po pak, edhe më fali që i mërzita. Zoti rujt miq kudo që jeni. Opozit, like, share, like, share.